tonë. Kjo është pasuria më e madhe që trashëgojmë sot nga familja Amit Jasharit, që ran heroikisht në luftën qlirimtare, të cilët kam përjecuar emrat e tyre në histori dhe kanë zënë vendin e tyre të merituar në altarin e liris. Me gjakun e tyre u skalit një epok e tëre sakrificave për liri. I përjetëshëm do tjetë kujtimi dhe vepra e tyre sublime. Pasi ata janë nderi, janë krenaria, frymzimi dhe lavdia e kombit tonë. Sot në 26 vjetorin e rënjës së tyre, në këtë ditë të veçantë dhe jo thjesht kujtese, në një akt aktualizimi të nderimit ton, ashtu si në fronin e luftës të bashkuar që ran, do të bëjmë edhe zbulimin e busteve të tyre në marcin historik të krenarisë dhe qëndresës shqiptare. Sot përurimi është një përpjekje modeste për të shënuar dhe afirmuar veprën e tyre, ku më 5, 6 dhe 7 mars ata luftuan heroikisht deri sa ran në fushën e nderit bashkë me 56 dëshmorë të tjerë. Ky akt i madhërisëm do të mbetet frymëzimi pashtershëm për të gjithë brezat e shqiptarve në mbrojtje të lirisë dhe trojeve anëtare. Mbështetur në këtë madhështi u arrit që me luftën dhe rënjen e tyre të bëhen themelet e lirisë dhe shtetit të Kosovës dhe simbolet të vedijes historike, ndërgjegjes, qëndresës dhe lirisë të gjithë shqiptarve. Sikur të flasim me orë të tëra, fjalët e fjalit do të jenë të pakta për mundin, sakrificën dhe vetëflimin e tyre deri në vetë mohim. Duke ju dëshiruar edhe njëherë mirëseardhje në këtë ngjarje, më lejoni që fjalën t'i kaloj kryetarit të komunës së Skënderajt, Sini Koçiri ngjarjes, zotriut Fadil Nura. Shumë e ndëruara familje Jashari, ndëruar në kryetari i komunës, General Sami Mushtapo, ndëruar kryesuese e kuvendit të komunës, zonja Spahio, ndëruar kryetari i Partisë Demokratike, zoti Mendi Krasniqi, kryetari i Aleancës për Armërinë të Kosovës, General Ramosh Paradinaj, të ndëruar General zoti Kujdesi Lame, General Suha Selimi, zoti Gjeci, zoti Nura, zoti Kudra, të ndëruar përfaqësues të shoqatave të dalur nga lufta, zoti Bucati, të ndëruar deputet, mysafir, gjithë ju të pranishëm, familjet e dëshmorëve. Sot po rikthehen emocione për familjen Jashari, me këtë 26 vjetor të epopesë ushtrisë lojtare të Kosovës. Duke përkujtuar me respektin më të lartë sakrificën e kryekomandantit legjendar Adem Jashari në këtë vend, ku shkrua një pjesë e historisë sonë, po shënohet një tetë moment i rëndësisë së veçantë. Në një ngjarje kaq madhështore, me përfaqësues e personalitete nga bartë trevat shqiptare, e me ndërime më të larta po rikthehen në një kuptim tjetër, nëna Sal e bab Hamiti. Një vepër e tillë artistike, mesë e merituar të zërë vendin këtu, ku dhe i takon, për të nëmbajtur sytë qelë heroizmi i Sali Hamit Jasharit, duke kujtua luftën për balë forcave policore ushtarake, në afërsin 10 metra nga ish fabrika e municionit, që është shëndruar në bazë ushtarake, ne e kuptojmë qartësisht guximin dhe qëndresen e Sali e Hamit Jasharit, për të përbaluar e gërsin jo njërzore të policisë dhe ushtrisë serbe. Lidhja e ngushtë shpirtërore me styre ishte aq e fortë, edhe për Atleun. Për lirinë e Kosovës, që gjeneratat pasuese të jetojnë të lirë, Sala e Hamit Jashari na dëshmuan se as mosha, as gjenia nuk mund të bëhen pengesë në arritjet e idealit kombëtar. Në një nga bisedat e fundit të nënës Sal me djalin e saj Sahitin, mbetet rrëfimi i madh të këtën i përjetuar dhe i dëshmuar para sulmit të 5 mosit 1998. Qysh do të kërset pushka të Ademi, do të kërset edhe të një. Ishin fjallet e nënës Sal për Sahitin e cilat të sigurantit birin e saj se nuk do të dërzoheshin për asë një qmim. Me gjithë këta kishte një qmim. Qmimi ishte rënja në altarin e liris. Ishte vdekja. Ju nga të vdekjet e zakonshme dhe të natyrshme, por të atila që ja kanë lakmin edhe patriotët e vërtet të adhëlejmë. Të tilë, si shot Galica e Azembejta,
të ndëruar të pranishëm. Kjo fortis e luftës e lavdishme të ushtrisë lindore të Kosovës ishte ndër të parat që u ballafaquan me sulmin e forcave pushtuese ushtarake. Ky trual dhe këto shtëpi që ruajnë kujtimet e luftës meritojnë të kenë në xhirin e tyre Salën dhe Hamitin, dy heronjë të lirisë së Kosovës. Sot dhe përgjithmonë, në nderim dhe për ulje më të thellë, do t'i kujtojmë nënën Salë dhe babë Hamitin si dëshmorë të luftës që lirimtare të Kosovës. Me respektin e lartë të kujtojmë sakrificën sublime të tyre në mbrojtje të pragut të shtëpisë dhe nderit shqiptar. Lavdi e përjetëshme, Salë e Hamit Jasharit, lavdi të gjithë dëshmorëve të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Ky faleminderit. Faleminderit kryetar Mura, më lejoni që fjalën t'i kaloj ish kryeministri të Republikës së Kosovës, zotriu Tramush Radinaj. Është vështirë të gjejmë fjalë më të mira me shpejt respektin e nderimin për vendin ku qëndrojmë sot. Për prekazin heroik e legendar. Nuk është letë për askën për nesh me fjallë, me dhonë vlerësimin e duhur atyre që i kujtojmë sot. Bacit Shaban Jashari, Adem Jashari, Hamz Jashari, gjithë familjës. Mos harojmë këtu ku jemi, këtu shtëpi. Ishte shtëpia e shumë komandantëve të zotë të qëtësh. Jo vetëm ndërmicës, pashtuftarëve që i takoj këtu, e që isha në shumë shashuri, në shumë respekt, po dhe duka gjinë. Pra, jo vetëm Sala e Hamit Jashari, djemët e kje shpi, ka qenë stacioni parë, po të qëndru afer atyre që i qëndrëshin për balë Serbis në fillet e hershme të luftës tonë të UÇK-së. Derimi sëtë që i bojmë, pra, rjetësimi në shtetore, i Sala dhe Hamit Jashari, është nderë i gjithnirë. Ne nuk i ndajmë ta nga të tjerët, po ne i bashkojmë me të tjerët. I bashkojmë me Agim Ramadanin, i bashkojmë me Shkenzenin, me Femin, me Gjeven, e me plët tjerën. Edhe unë dikur ka pas nderin me qenë pjesë e radhe të UÇK-së, dhe më kujtohet periuda 5 mars, deri me 24 mars, ka qenë ndër periudat më të shtira, tjetër shtime, bashkëtuftarëve të mi, familjarëve të mi, nuk e qenë se s'kemi mri me arë këtu, jo me bo deken, po me bo luftën, ne që nga 5 marsi, pra zona e atjeshme, bashkëtuftarët atjeshëm, e jo në këtë rafë, po bashkëtuftarët atjeshëm, kemi ndërmarë 28 sulme, mi forcat serbe, të vazhdushme, në ditë deri në dy, në mramje, e në mëngjes. Që nga 5 marsi, pra në zonët e përgjësist atës me të bashkëtuftarëve të që këshë nga Duga Gjini, poleç, ushtarë, nuk e kanë pa sigur të utimin dheri në vendin e punës, as këtimin, të sërbis. Lerun pra nishëm, e pra përjetësimi i veprës së bashkëtuftarëve tonë, e veçanisht i nanave tonë, i motrave, i atyre që kanë qëndru krah, jo vetëm bashollëve, e bive, e bashkëtuftarëve, po krah një ideali të liris që e gjejmë në përshekuj, e në ndërën. I faleminderit edhe për mundësinë e fjalës. Njëkohësisht, duke mos dashur me nda, po me që jemi në simbolikën e përcimit shtatore, që të zëj rasin, me ju dedikue pas vdekjes, një ndërim, pra dekorat në besim zotat dhe shtetë, për kontribucion për çështjen kombëtare, pra Sala dhe Hamit Jashari. Nëse është dikush i familjes, ju lutem ta pranoni.
Ju falënderit, zotri Haradinaj. Fjalën i kaloj kryetarit të Partisë Demokratike të Kosovës, zotriut Memli Krasniqi. Të nderuar, të pranishëm, të respektuar përfaqësues të familjes Jashari, përfaqësues të Lazës Jashari, nderuar sahet musë, gjithë ju familjar të kësaj shtëpie të madhe, general të respektuar të ushtrisë lirimtare të Kosovës, nderuar general Kudusi Lame, të respektuar kryetar të komunave të Skënderajt e Drenasit, nëngryetar Samil Ushtaku, të respektuar ju deputet të përfaqësues të partive politike, invalid të luftës, veteran, familjar të dëshmorëve, qytetar, të gjithë që jeni mbledhur këtu në këtë moment, edhe emocionues, por edhe të rëndësishëm, është kënaqësi të jem mesin tuaj. Faleminderit edhe për fjalën, ndoshta jashtë protokollit e pa e ditur, por si që kam të thënë edhe sot pak më parë, në datat 5, 6, 7 mars, është vështirë që gjindëm fjalët e duhura për ta përshkruar jo vetëm rëndësinë e peshën historike të epopesë së familjes Jashari, të epopesë ushtrisë qlirimtare të Kosovës, por është vështirë që të përshkruhet sakrifica e cila sublimoi atë për çka kishim pritur një shekull, lirinë e popullit tonë. Epopeja UÇK-s pa dyshim përbën kthesën më të rëndësishme në historinë e re të kombit tonë, sepse janë këto ditë të trimërisë së madhe të kësaj lagjeje të familjes Jashari, të prirë nga kryekomandanti legjendar Adem Jashari, që jo vetëm zgjuan vetdijen kombëtare të popullit shqiptar, por edhe e zgjuan e kthyen vëmendjen e gjithë botës ndaj Kosovës, ndaj popullit ton, ndaj vuajtjeve të shumta e mbi gjitha, ndaj klithjes së popullit ton për të jetuar të lirë e më vonë edhe të pavarur. Andaj në këto ditë është obligim i së cilit prej nesh që vërtet nuk vetëm japim respekt, japim vlerësim për sakrificën e madhe, për përkushtimin e dëshmuar, për ata që vërtet e mbollën lirinë e Kosovës, sepse këtu në prekaz janë rrënjtë e lirisë tonë, por të frymëzohemi sidomos ne që kemi përgjegjësi publike e politike që të bëjmë punë më të mira për popullin e për shqiptarët. Sot jemi këtu për të zbuluar bustet e një çifti titanik, një çifti do ta quaja epik, siç kemi pasur çifte në historinë tonë kombëtare që nga kohët antike, të Hamet e Sala Jasharit. Të dy simboleve që i kanë dhënë jo vetëm familjarëve të tyre, por krejt popullit Kosovës shembullin se si edukohen brezat për liri, se si edukohen brezat për të luftuar për atë liri, se si mbrenda familjeve tona tradicionale shqiptare brymosen njerëzit për të dashur vendin e për qenë gatshëm për të sakrifikuar çdo gjë për vendin e për popullin tonë. Andaj me respektin më të madh, edhe sot jemi këtu për të shprehur edhe një herë, sikur çdo herë në marsin e lavdis këtu në prekas, për kushtimin tonë për të respektuar gjithmonë e çdo herë vlerat më sublime të popullit ton, e për cilat vlera fatkeqësisht edhe sot e kësaj dite disa nga bashkëluftëtarët tuaj, nga themeluesit të ushtrisë lirimtare të Kosovës, po e zhvillojnë betejën e fundit, shpresojmë të fundit për të dëshmuar edhe një herë pastërtinë dhe drejtsinë e luftës lirimtare. Na mungojnë sot dhe asnjë shënim i ditëve historike e asnjë feste nuk është i plot, deri sot i kemi përsëri në mesin ton, presidentin Hashim Thaçi, kryetarin Kadri Veseli, kryetarin Jakub Krasniqi, deputetin Recep Selimi, e secili nga bashkëluftarët e tyre. Lavdi e përjetshme të gjithë trëmve për liri, ju faleminderit shumë për mundësinë. Falënderit zotri Krasniqi, nuk ka më bukur se sa të rrethohemi me flamurin ton kombëtar e me flamurin ton shtetëror. Nuk ka më bukur teksa shohim duke valuar përmes dronëve flamurin e shtetit
të Republikës së Kosovës dhe flamurin kombëtar. Le të jetë ky një mesazh për ne gjeneratat e reja, se ne duhet përkujdesemi për këta flamuj siç bën të parët tanë, që në çdo fushë, në çdo aspekt, me merita të valojnë lart e më lart. E ti tregojmë botës gjenerat pas gjenerate se ky popull i vogël e ky shtet i vogël është vendi i lindjes së njerëzve të mëdhenj e të historive të papërsëritshme kudo në botë. Me rastin e kësaj ngjarje, më lejoni që fjalën t'i kaloj ish ministrit zotriut Fatmir Limaj. Nderuara familja Sharit, nderuar familjarët e dëshmorëve, invalidët, veteranët, dashur bashkëftar, nderuar drejtues të komunash dhe institucioneve të partive politike, miq të dashur. 5-6 mars dhe 7 mars në ramin legendarë në plakën e luftës ju bashkuar komandant legendar edhe burë e grua Mbëc Hamit e Nana Sal ramë për të ngritër Kosova ramë i atyre ishte ngritje ramë i atyre ishte kushtrim për lirin ramë i atyre ngriti shpresën mundësin që Kosova tjetë e lirë. Sot pënderojmë e respektojmë në këtë nëngjarjet në varë, dhe lavdijës e të krenarisë edhe burë e grua. Ate ishin prindit e dy generalve, Saitit, Musës, po së kur shumë rase tjera në për Kosovë, në Nasal e Bacamit, nuk ishin thjesht prindër të Saitit e të Musës. Ata ishën dhe pashtjuftarët e tyre. Fakt, ata ishën dhe pashtjuftarët tanë. Shumë ka shohë këtu që janë, e që si janë, e këmë pas fatin e dhunë. Që të hapuk nga duart e kësaj mëne, heroin, e pashtjuftare. Shumë pura e gra ka përcjellur kjo familje. E këta dy pashtjuftarë, e prindër tanë. Shumë heroj që sot ne krenomi me ta, kanë kaluar në për këtë familje. Jem pritër në për cilën ka Nana Sal e Bacamit. Po ashtu dhe disa shokë që se janë sot këtu, e jam duke luftuar atje qmimin e liris në Hak, edhe ta kanë qenë e kanë kaluar për mëzduarve dhe këtyre dy herojme. Njësot gjithë bashkë i mi ardhën për të nderuar dhe respektuar këtë herojnë e këtë hero e përmesyre gjithë herojt e kombit, duke besuar e shpresuar që ditët dhe vitët në vazhdim do t'i rapin peshen e duhur, vlerësimin e duhur, nderimin dhe respektin e duhur të gjithë atyre që kanë dhe jetën për lirin. Lavdi e përjetëshme në Nana Sal, Bacit Hamet dhe gjithë dëshmorët. Falënderit, zotri Limaj. Më besoni që nuk ka më privilegjë dhe më krenari, se sa përball të gjendesh në mesin e atyrve që në kohët më të vështira dhe të adhleut, rokën, armët e i bën roje vendit. Ndërkaq prapa krave të kem rojtarët e rinë, se mund them, ushtarët e mirëfillt e të denjë të forcave të sigurisë të Kosovës. Por, edhe një veçanti më shumë e kësa ngjarje, sepse sot e kemi në një farë mënyre edhe Shqipërinë të bashkuar në mesin tonë. Në këtë rast më lejoni që fjalën t'i kaloj profesor doktor Hamit Kabës nga Akademia e Shkencave të Shqipërisë. Faleminderit, ndjehem shumë i nderuar dhe i respektuar që jam sot këtu në përkazin e lavdishëm. Unë kam marrë shumë herë me kolektën mbi dhe me familje në tine të vënd të shenjë për Kosovën, por i gjendur këshu në këtë mas, ka i të madhe njerëzish
njerëzve që kanë bërë historinë më të re të Kosovës, midis ish luftëtarve të UÇK-s, të njerëzve që kanë drejtuar dhe qeverisur Kosovën në këto 25 vjet, është privilegju dhe njerë, po them, për mua, që nuk jam thjesht drejtori institutit, por e them e plot gojë që jam një dashamirës i madh i UÇK-s dhe i luftës së saj. Të nderuar pjesëtar të familjes Eloike Jashari, të nderuar luftëtar të UÇK-s, të nderuar autoritetet Kosovës, të nderuar qytetar. Jemi mbledhur sot këtu në prekazin historik për të nderuar, kujtuar e memorializuar veprën e familjes Jashari dhe të rënëve të tjerë në datat 5, 6 dhe 7 mars 1998 për të përkujtuar sal e Hamit Jashari. Nderimi për këtë familje që sublimoi veten si askush tjetër në historinë moderne, është nderim për Kosovën, është nderim për shqiptarizmin, është nderim për veten tonë, është nderim edhe për besimin për të tashmen dhe të ardhmen e Kosovës. Vendosja e busteve të Sal dhe Hamit Jasharit në prekaz në drenicën e lavdishme historike, me histori e qëndres qindra vjeçare, na bën krenar, por edhe të përgjegjshëm që amanetin e tyre për Kosovën e lirë ta materializojmë në mënyrën më të mirë, me një Kosovë moderne, evropiane dhe bitë gjitha me dignitet. I parruar kujtimi dhe vepra heroike e vetë fluse në altarin e liris të kësaj familje flamur të Kosovës e të gjithë shqiptarizmës. I parruar kujtimi dhe vepra e mira dëshmorve të rënë për lirin e Kosovës. Faleminderit. Ju falënderit, profesor Kaba. Ftoj në vazhdim që fjallën të marë kryetari i bashkisë së Milditës, bajraktari zotri Albert Mëlyshi. For të nderuar familje e Jashareve, të nderuar personalitete të politikës dhe të ushtrisë ndërmjetare të Kosovës. Ndihemi privilegjuar sot të flas para jush. E njëkohësisht ndihem shumë i emocionuar për atë që ka për më përcjell sot prekazi, edhe duke qenë në vizitë e parë ime. Është emocion i madh. Është histori e madhe. Ajo çfarë ndodhi në fakt në datë 5, 6 dhe 7 mars nga një ushtri që kishte rrëthuar një familje, një luft e një shteti me një familje, është ushqim i fort për qithë ne sot, për të ardhmen, për Shqipërinë, për Kosovën. Dhe në fakt, duhet t'i nderojmë me respekt, me mirënjohje, për gjakun që i lanë Kosovës, për gjakun që derdhen për Kosovën, e pa tjeder mbeten në altarin e lavdishëm të historisë Kosovës dhe Shqipërisë. Familja Jashari është familja më e nderuar sot. Vetë faktin që jo vetëm nën Salja dhe bas Hamiti që sot i nderojmë bashkërisht, që në fakt ushqyen jo vetëm me bukë, por ushqyen me dashuri, ushqyen me motivim,
luftarët e lirisë të ushtrisë qendrore të Kosovës dhe bashkë me ta dhanë jetën për Kosovë, dhanë jetën për Shqiptarinë. Dërim e respekt për familjen Jasharit, dërim e respekt për qithë të rënd e ushtrisë qendrore të Kosovës. Rof Shqipëria, rof Kosova. Falënderit kryetar Melushi. Në vazhdim fjalën i kaloi general Kudus Ilamet. Mirëdita të gjithëve. Faleminderit që më dhat mundësinë të them të fjalë. Qenia në rekazin heroik është privilegj për gjithë kënden që ka mundësi të jetë këtu, por sot ky privilegj këtu për para kullës së Hamit Jasharit merë një dimension tjetër, sidomos për dy gjenerata. Për mua si janë plak dhe për ata që janë gjenerata mere. Sepse ky është tregus se ne pleqtë po në latë në pozicion, po në datarë me municion, nuk e lëshojmë atë pozicion deri kur ta lëshojmë shpirtin. Dhe këtë e treguan atë ditë sot. Në atë ditë këtë. Prandaj, trashëgimia luftarake e shqiptarve nuk është e një brezi, por është e shumë brezër. Së dyti, në një familje luftëtarësh, në përgjithësi, ndodhin që prindrit përulen për para djemve të rënd në frontet e luftës. A sot, me gjithëse në gjitha frontet e luftës, Said dhe Musi Jashari përulen për para për pusteve të prindrëve të tyre, qka është tregus se marrëdhënia me luftën, marrëdhënia me qendresën nuk është e një brezi, por është e gjithë shtrirës së brezave kombëtar shqiptar. Lavdi e përjetëshme, dëshmorëve të vërtetë, lavdi këtyre bashkëshortëve që kanë bërë historinë e tyre në përmjet shenjave që kanë ngelë dhe sot, tregohet se sa luftë të madhe kanë bërë këta dy njerëz. Lavdi për të. Falënderit General Lama, në emër të shoqatave të dalura nga lufta ushtrisë lirimtare të Kosovës, ftoj që fjalën të marë sekretari Faton Klinaku. E nderuara familje Hexher Jashari, veteranin valjet të luftës u shtrisë lintarët Kosovës, gjithë ju familje të dëshmorve, kryetari komunës Zotin Ora nën kryetar Lushtaku, Zotin Krasnici, Zotin Limaj, Zotin Haradinaj, inderuar general Kudus Ilama, gjithë ju general të u shtrisë lintarët Kosovës, të dashur bashkë luftarë, gjithë ju të praneshëm. Të tubuar në këtë datë historike, ne mbojmë të freskët kujtimin për komandantin legendar Adem Jashari, Bacën Shaban, Homzën e Dajnë Osman. Mbojmë të freskët kujtimin për familjen Jashari, mbojmë të freskët lavdinë e mira dëshmorëve të ushtrisë lirimtare të Kosovës, mbojmë të freskët kujtimin e marsit të ftoft të vitit 1998, marsit që mobilizoi tërkohë mbi shqiptar drejt betejave të lavdishme. Në këtë plejadë që ndrese gjeneratash, kishte burra gra që me pushë i kanë zgjidhur hallet e popullit të tyre. Në betejën e lavdishme të 5, 6 e 7 marsit 1998, që shënohet si epopeja UÇK-së, këtu ishte fortesa e parë që u përball me forcat pushtuese ushtarake policore serbe. Gjatë kësaj rezistence të fuqishme, rënë dëshmorë 12 anëtarë të familjes së Hamit Jasharit dhe 3 anëtarë të familjes Baza e Halili.
Djali im Moski Gale, ti e plagos, edhe vllai tjetër është plagos. Ne ju zavendësojmë. Qyshka me kris pushka te ademi, ka me kris pushka edhe te shtëpia jote. Mos u bëj me rak për atun. Këto ishin fjalet e fundit që nën sala, para sulmit të 5 marsit, i a thot të birit Sahitit, i cili kohë më parë ishte plagosur gjatë disa aksioneve dhe po trajtohet në Suedi. Rasti i familjes Jashari ishte një natyre krejt veçantë. Për të ngritur miti i tyre nuk u deshën vitet të shumë të as dekada. Nuk u desh që të trasohi rruga, të qetësoheshin ngjarjet, të merrnin rruga to. Miti i tyre u ngrit vetë vetiu që të nesër me në rënjës e tyre. Që pas 7 marsit vitit 1998, emri i Adem Jashari dhe gjitha tyre që luftuan në atë fillim marsi, i kullave që u shkërmbuan, i jetës që u dha, i pushkëve që kumbuan, i luftës deri në sublimitet, u bën fillesa e simbolit popullit tonë që i takonin. Në Drenicë për edhe jashtë saj, kishte pasur Kosova burrat të mëdhenj e të ndritur, të cilit kishin punuar, luftuar e sakrifikuar, dhe këtë e kishin bërë krejt natyrshëm duke dhënë pasurin, bitë e bijat e tyre, duke shkuar gjithë jetën luftëra dhe në fund duke dhënë edhe jetën e tyre. Ata e kanë lënë emrin e tyre në historinë e kombit. Mirë po, kjo që pëndote në rastin e Jasharve do të ishte krejt diçka ndryshe në historinë tonë. Në ditën e rënjës Adem Jasharit e familjes së Gjer Jashari dhe gjithë të rënve në prekaz, Kosova mundi friken me çka i hapi shtigjet e lirisë. I tërë kombi shqiptar u mobilizua në shkrimin e një kapitulli të ri. Në nga njësit e vogla guerile, ushtria qëllimtare e Kosovës u formësua në një organizëm të fort kundër armikut. Në kuadër të shënimit të epopesë së UÇK-s, zjarri që ndezë nesër në prekaz e me pas në të gjitha fush beteja të ushtrisë qëllimtare të Kosovës, simbolizon për hapjen e vizionit qëllimtar të komandantit Adem Jashari, që për jetë e motë festojnë për hapjen e ngrotësis lirisë të bëmi dhe masovizime luftës për lirë. Ta shëndrojmë këtë manifestim në fest, që për jetë e motë festojmë për hapjen e ngrotësis lirisë të bëmi ata që kontribuojmë në ndërtimin e lirisë, që brezat e ashem të akzojnë për jetë e motë. Ekzofshi këto buste, ekzofshim se bashku që do t'jenë edhe urë dhe fys për gjeneratat që do t'vinë, që t'u tërgohet edhe fmive edhe brezave tashëm se këtu ka posë luft për liri, që këtë luft edhe këtë rezistencë edhe këtë liri të akzojmë edhe ne tash për edhe gjeneratat që do t'vinë. Lavdi komandantit legjedar Adem Jashari, lavdi Hamit Esal Jashari, lavdi gjithë të rënve në prekaz, lavdi gjithë dëshmorëve kombit. Falënderit zotri Kinaku, e në vazhdim në emër të familjarëve të Hamit e Sala Jasharit, ftoj që fjalën të marr ajo që trashëgon emrin e gjyshes së saj, duke pasur kështu përgjegjësi të dyfisht në bisupe, për ta lartësuar këtë emër edhe më lart, e gjithë cilën besoj që është duke bërë me dinjitet në çdo ditë. Fjalën i kaloj mbesës Sala Jashari. Të ndëruar të pranishëm, të ndëruara familje të dëshmorëve, invalidë dhe veteranë të ushtrisë qëllimtare të Kosovës, i nderuari general Kudus Ilame, ish kryeministri Kosovës zotëri Ramush Haradinaj, general Suleiman Selimi, ish ministri Kosovës zotëri Fatmir Limaj, i nderuari kryetari Partisë Demokratike zotëri Memli Krasniqi, të ndëruar kryetar të komunave të Skënderajit, Drenasit, Vushtrisë, të ndëruara shoqata të dalura nga lufta, e ndëruara policie Kosovës, të dashur ushtar dhe komandant, të ndëruara institucione komunale dhe shtetërore të Republikës së Kosovës. Kam nderin që sot të përkullem para historisë madhërishme të tringës së prekazit, nënë sal dhe heroi qëndrestar Hamit Jashari, në veprat të cilëve gjendet vendosmëria jashtëzakonshme dhe gatishmëria e flijimit për të shtrenjtën liri. Zjarri kësaj kulle të datave 5, 6, 7 mars do mbahet mend përjetësisht, si një nga ato zjarre që shkundin tokën e buhojnë fuqishëm kthesën historike. Sepse ky zjarr nuk do të ishte i zakonshëm, ky zjarr do të ndryqonte ndryshe, sepse kësaj radhe
shpresa të grumbulluara në çerdhën e ushtrisë shërimtare të Kosovës do shpërndaheshin gjithandej për të bashkuar të gjithë djemt e vajzat tona me zemrat e qëndisura nga një ndërlidhje e rrallë të dhimbjes dhe krenarisë për të bërë petk i guximit dhe përkushtimin ndaj dheu deri në shlirimin e tij. Historia e lavdishme popullit shqiptar, ndër sheku na ka mësuar se ndërimi për dëshmorë dhe erojnë të adheut, duhet të jeti përhershëm dhe i përjetëshëm. Këto dy figura, nëna Sol dhe baba Hamit, i dhanë ushtrisë shlirimtare djemë të tyre, Jashari dhe dy general të luftës, Sahid dhe Musa Jasharin, të cilët ju bashkan gjithë në komandantit legendar Adem Jashari, që në urët të para të idejës ushtarake për shlirim. Nga portretet të tyre të pavdekshme, do të mësojmë breza se si kemi qenë, prej nga kemi ardhur, prej nga ka buruar forca e dignitetit kombëtar, do të mësojmë për karakterin antropologjik të njeriu të iridashës të kësaj treve, do të mësojmë për forcën shpirtërore të mos nënshtrimit dhe gatishmërinë për të flijuar për të ardhmen dhe lirinë atdheut. Syt e nënës Sol do të na rrëfejnë historinë e betejës së Prekozit me 5, 6, 7 mars të vitit 1998. Bolli i babës Hamit do të na rrëfejë qëndresën heroike të këtij fisi legjendar. Sot Prekozi ndriçon edhe më shumë dhe kjo dritë e lirisë shpërndahet gjithandej hapësirës shqiptare, duke na bërë të kujtojmë, duke na bërë të kuptojmë se sa e shtrenjtë është liria, se sa sakrifica duhet bërë që të fitohet të mbrohet atdheu jonë. Sot bashkë me bustat e gjyshërve tonë, po kthehet mikpritja më e ëmbël shqiptare. Ashtu siç në kohra luftre, këta dy prindër prisnin kraha për secilin pjesëtar të kësaj toke. Sot po kthehem për ta përjetësuar historinë dhe kulturën tonë. Mbajeni mend. Kjo datë, përveç kthesës së saj historike, kthehet figurën më të çmuar të besës, gurë themelit të të gjithë dëshmorëve. Mos harroni. Prej sot, e sa herë që të ktheheni në Prekaz, baba Hamit e nëna Sol po ju presin për t'ju dhënë gjithmonë ndjenjen më të ëmbël të flijimit për atdheun. E bashkë me të, do të qëndrojnë këtu për t'na treguar neve dhe brezave që atdheu nuk harrohet, e pikërisht atdheu të lartësan. Faleminderit të gjithë ju që keni ndëruar familjen tonë, njëkohësisht historinë tonë në prezencën tuaj. Një falendrim të veçantë dua të bëj për zotria Gonçosa, që më duar të ti mjeshtërore të skulptorit në asjeli paranesh karakterin autentik, atë karakter kuptimor të dashuris për jetën dhe luftën për liri. Njëkohësisht falendroj zotri Elisha Qiri dhe zotri Gjevdet Gashi, të cilët kontribuan në këtë ngjarje. Një falendrim i veçantë shkon për komunën e Skënderajit që na ndihmuan dhe organizuan të gjithë këtë ngjarje kaq të rëndësishme për historinë dhe kapitullin e kësaj familje legjendare. Faleminderit shumë. Lavdi e përjetshme nënës Sol e babës Hamit. Lavdi e përjetshme të gjithë dëshmorëve dhe heronjëve të lirisë së atdheut. Faleminderit. Faleminderit Sala, të nderuar të pranishëm, ne tani kemi ardhur në një moment ku historia do të flasë përsëri. Më lejoni që të kthehem 26 vite pas në kujtimin e 4 marsit të vitit 1998. Nëna Sal në këtë datë kishte shkuar që të vizitonte trimat e plagosur në betejën e Likoshanit e të Qirezit. E në mesin e tyre ishte edhe djali i saj, general Mus Jashari, i cili ani pse i plagosur nga kjo betejë me plot 4 plumba, kishte një amanet për të ëmën e tij. Amanet cilin më lejoni që ta citoj. Nan, deri sa të mshërohem nga plagët, këtë armë timën qojë në kull. Edhe nëse ka nevoj, dua që krismat e saj të jehojnë fuqishëm. E të fuqishme vërtet ishin të shtënat e saj deri në fishekun e fundit, triumfin e së cilës kam nderin që sot të ndaj me ju si një trofe të poksaj beteje,
pushkën e nanës Sal, që ndresën e paharueshme të gruas shqiptare. Këndëruar të pranishëm, nana Sal e baba Hamit kanë luftuar deri në municionin e fundit. Betejën e cilve më së miri e argumenton arma e cila u gjend pas 26 viteve me datë 22 shkurt të vitit 2024, të cilën do të zbulojmë tani. Andaj, për të bërë zbulimin e kësaj arme, më lejoni që të ftoj këto personalitete. Zotri Jashar Jashari, Zotri Uran Ismaili, Generali Jakup Nura, Zotri Fatmir Limaj. Ju lutem që të bashkoheni për të bërë përurimin e armës së zbuluar. Faleminderit. E tani, dal nga dal, fjalim pas fjalimi, arritëm edhe deri në momentin më kulminant dhe qëllimin për cilin jemi mbledhur sot, në zbulimin e busteve të Hamit dhe Sala Jasharit. Por përpara se të kalojmë në këtë pikë, unë dua të bëj një falënderim të veçantë për skulptorin Agon Çosaj, i cili me javë të tëra, në muaj të tërë, gjatë gjithë kohës ka punuar duke skalitur e gdhendur në përbustat e Hamit e Sala Jasharit, duke munduar që t'i bëj të gjallë për mes punës e ti. Faleminderit, Zotri Çosaj. Normalisht që investimet të tila kërkojnë edhe për krahës, për para zbulimit të busteve, unë dëshiroj të falenderoj edhe ata që mundësuan në realizimin e tyre. Hotel Freskia me pronar Avdi Tahiraj. Kompania Vëlezrit Zymberi me pronar Mursel Zymberi. Mermer Granit Kosova me pronar Sabit Gubetini. Granit Mermer Edi me pronar Fadil Racaj. Dhe Granit Mermer Pepi me pronar Fatmir Racaj. Gjithashtu një falenderim edhe komunës e Skënderajt, drejtorit për kulturin një dhe sport, Zotriut Berisha, kryetarit Nura, për gjithë mbështetjen në këtë ngjarje. Nënduar trokitje tuaja dhe duke juftuar që të ngriteni në këmbë, unë ftoj këto personalitete për të bërë zbulimin dhe përurimin e busteve. Kryetarin Fadil Nura, General Samil Ushtaku, General Sulejman Selimi, kryetari PTK Zotri Memli Krasniqi, ish kryeministri Zotri Haradinaj, komandant Lahi Ibrahimaj, kryetar Ramiz Ladrovci, General Kudusi Lame, kujtim dhe festim Jashari, Blora Qitaku dhe Bernard Nika. Juftoj, ndërkaq të ceremoni juftoj që ta përcjellni me duar trokitje. Oh, oh.
Bobit! Bobit!